Mirëmbrëma dhe mirë se vini në këtë hapësirë të drejtë për drejtë informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Boksir i Vllaznis Arjon Kajoshi i ka shpëtuar një atentati në rrugën Partizanit të Shkodrës me zitën e sotme. 27 vjeçari që ishte person në kërkim lëviste me Range Rover teksa u qëllua me 4 plumba pistolete, por shpëtoi palën time dhe u largua me vrap. Policia identifikoi autorin Alban Bruçi dhe ky person në kërkim. Gjykata e Durrësit mbylli në qeli Esmerald Ballën, të akuzuar për vrasjen e babait, ndërsa bashkë me shokun e tij fshan trupin në pus. Në dosjen që Report TV siguron, flitet se ndjeri kishte 2 gra në fshat dhe djemtë akuzonin se po i vitnin lekët. Përveç Marken Hakës që u kapi një aksion të forcave RNA, policia arrestoi një ngarojet e tij, kushërrin 21 vjeçari, i cili ndihmonte të fshihej dhe sinjalizonte për lëvizje të dyshimta. I shumë kërkuar i Niklës furnizonte me informacione shullazin për lëvizjet e Durim Bamit në tentativë për ta vrarë. Nesër mblidhet në Durrës Asambleja e Partisë Socialiste ku do të zgjidhet kryesia e re dhe sekretariati. Kryesocialisti Rama do të mbajë fjalën para anëtarëve dhe me shumë interes pritet shihet nëse do të lajmërojnë ndryshime të drejtuesve politik në qarqe për udhëheqjen në fushatës së zgjedhjeve të vitit 2025. Kompania Eco Albania do të nisë një aksion të gjerë për pastrimin e të gjitha zonave problematike jashtë qendrës së Tiranës pas braktisjes së punës nga kompanitë private. Kryebashkiaku Velia i tha se nuk ka dorëzim, pavarësisht se ka patur presione, ndërsa paralajmëroi pagat dhe shpërblime për punonjësit e pastrimit. Bukmira prodhon 20.000 kuintal rrush për verë, por një pjesë e madhe e prodhimit ka mbetur stok, për shkak se i konkuron importi. Altim Pre nga Imerizit të Zanave u bën thirrje tregtarëve dhe grumbulluesve të blejnë prodhimin vendas. Janë hapur për qarkullim pikat kufitare në Kosovë pas blokadës së serbëve që nuk zgjati as 24 orë. Ministri i Zveçle tha se ekstremistët e maskuar janë larguar, Mehret Osmani akuzoi Serbinë se kërkon pensione përmes bandave kriminale.